Përshëndetje dhe mirë se erdhët përsëri këtu te kanali i im. Sot jam pak e mërzitur me thënë të drejtën, sepse sa po pash kamerën, pash që me ishim fshirë të gjitha video që kisha edituar dije dhe po ndihem në vërtet shumë keq pasi kisha vërtet shumë content të bukur. Ishim dje në Korçë kur vajti e ndrejtë çonte pasaportën, emocionet që si do ta merrte vizën, çfarë i thanë atje, dolëm, bërëm xhiro dhe të gjitha këto janë fshirë. Të gjitha gjërat e tjera që kam edituar ditën më përpara nuk janë. Por video e djeshme ishte e fshirë e gjitha. Dhe për këtë po më vjen vërtet shumë i natë. Kam gjithë ditën sot që nuk po e kaloj dot. Çfarë të bëjmë? Dhe po mundohem që t'i rikthej, por nuk e di se sa do mundem. Na mbetet të nisim përsëri vlogun dhe sot do shkojmë përsëri në Korçë, por sot do shkojmë që të marrim pasaportën e Indrit, dhe vizën atje brenda dhe do shkojmë emocionet apo reagimet e Indrit kur të dalë dhe kur ta shikoj atë. Gjithashtu do dalim dhe në qendër tregtare që është hapur atje tek në Korçë, ku është Waikiki, është Jumbo, janë edhe disa dyqane të tjera, kështu që do shkojmë të vizitojmë dhe ato, meqense më bë pak kohë që po shkoj në Korçë dhe nuk kam shkuar atje, po më ngelet si fiksim dhe pse jo të shkoj dhe ta shikoj. Dje isha veshur shumë bukur, kisha veshur një belgeta, ato geta termike që kam bler, ma dje ju bëra edhe një review, por nuk mbeti me asgjë tek video e kaluar. Dhe kisha veshur një fustan bej, që t'ja tregoj tani. Është ky fustani. Më rinte super bukur, por që do që nuk vëra do t'a se dhe një foto dje, pasi jo panuam shumë tek kartat e Indrit, dhe thash që do t'a vishja për sëri sot. Por, sot është super ftohtë dhe ajo veshje mua do më mbaj ftohtë, me thënë të drejtën, edhe kështu që nuk po e vesh, po e le për në një rast tjetër, edhe t'ja u tregoj, por po vendos të vesh jeanset, këto që janë të gjërat, do zgjedh një bluzë, edhe më pas do vesh desynë që e kam prej lëkure. Edhe do t'i kombinojmë, e kështu të shohim se çfarë do veshim. Mi janë prishur të gjitha planet, nuk e di pse, por kohët e fundit nuk po më bëhet asgjë që dëshiroj unë. Dje, kur shkova në Korçë, pleva dhe një parfum këtu tek The Fragrance Shop in Accessories. E mora aromën e Victoria's Secret, në fakt doja të përshtatja aromën që kam përdorur gjithmonë, po shkova se një vit, ishte shumë super e mirë, doja të gjeja por nuk ishte në gjendje. Dhe mora një tjetër që është me petale, Velvet Petals, ja. Këtë thojte mi janë gjendje time më katastrofike, por po i ledhe për pak ditë, pasi do të kem dy sebepe dhe një do jetë ajo e vitit të ri ku ta festojmë jashtë dhe tjetra do të jetë tek Daja që do bëj synet djalin në datën 2 dhe kështu që thash ti kem pak të bukura se po ti vendos më përpara nuk mund të vendos dot të tjera se me insulin është super e vështirë të menoj çdo shtojt edhe kështu që po e le ato ditët e fundit që ti kemi dhe pak më të bukura. Edhe ky është parfumi. Është i lehtë, por nuk e di, më duket pak mirë se ai që kisha. Më impresion shumë se është shumë i lehtë. Po hedh pak se që ka gëgjojnët. Nuk është se më pëlqejnë këto me mbushje, me të di drejten, por hyra atje për çantë dhe për fundova për parfum. Kjo ishte dhe parfumi që kështë marrë dje. Sot të shkëm që për dëmarin dhe të bëjmë unboxing për sëri këtu. Po mendoj të vesh këtë, që është shumë i bukur, e kam blerë në Suedi. Dhe duket këshot. Pristi pak. Po mendoj të vesh këtë se më shkon me jeanset. Edhe është gogjaj trash për në Korçë, pasi në Korçë është super ftohtë.
Ja. Kështu, tani gati t'i ikit dhe jemi super on. Ne po iki. Haj, tani sa po erdhëm në kort dhe do marrim pashaportën e Indrit. Haj. Pesin. Pesin. Shikoni njerëz. Si u ndjeve? Shumë i emocionuar. Shumë i emocionuar. Të doja dhe unë ta kisha për josh greke. Të doja ta kisha suedez dhe njerëz. Por hajtë mo, duhet shumë të rojnë. Enseli është shumë i tronditur se sa unë grit nga gjumë dhe s'pe merë me halë se nga është. Shri i fjetë i gjithë të rrugës. O da shuri, do i ki babi. Do i ki, do në lirë neve. U lodhëm. Por tani do të shkojmë tek Jumbo. Shikoni sa bukur, erdhëm tek Jumbo. Ishte si a gjën e parë, dua këtë motorin. Gëzuar Krishtlindjet. Mora këtë tripodin për telefona. West Park. Tani do jemi tek Waikiki. Hensel. Po fle Hensel dashuria. Hensel që ka Neptuni këtu edhe Elsi Waikiki super. Sa po ullëm të arni të kë Villa Korqa për të për një kafe, por Henseli nuk më le në asë një moment. Në zora jashtë. Ullemi për kafe, por Henseli nuk rri. Nëse doni të shikoni se si unë e pi kafe në gjatë një dite që dal, një dite normale që dal për kafe. Kjo një më ndish një tek TikTok ose Instagram dhe në shumë të gjithë apo të këtë video që ka në dhe radio. Edhe nuk mora asë një loj gjëje atje të kërë si Waikiki, nuk është se më përshemi në një gjë. Vajta për të shikuar gjupë për si janë. Por ishin disa modele më përqeni. Të një do ikim në shtëpi se u lodhëm shumë. Hej, unë me Henselin këtu po rrime për momentin. Unë jam duke bërë një batmanik me thënë të drejten edhe po mbaj pak Henselin deri sa të vi brumi, por gjithashtu kam dërguar Indrin tek posta për të më marrë posta që më kanë erdhur nga AliExpress. Me zi po pres t'i ndaj me ju dhe du t'i ndaj pikër është kjo video që të mos prisni dhe të shikoni se qëfar kam porositur. Henselin sa po zgjua dhe është super aktiv tani. Iiii, e kuptove ti që po flasë për të unë. Dhe le nëzire me ngen, ha. Baba. O, baba, ku është baba? Ku është baba? E.
Intel? Mă mori telefonii. No. Stop. Stop. Oh, ma baby! Haha! Haha! Tu ai mamma! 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 Sia! Ku është Sia? Sia si të rrit vetëm në një herë, Ia. Ia. Tërëti, Sia. Ku është Sia? Êshtë në kopësh motra? Êshtë në kopësh motra, po ti flasësh për Sian. O, zote, ka fiksim. Vetëm kur qanë, tërëti Sia, po shonë direkt. Edhe kur se ka mendin vë të ratë së Sia, e ishë vë mendin nga i gjithë të direkt, kokën direkt. Sia, ku është Sia? Sia! Shikoni. Kjo da doj shumë Sia. Shumë! Oj, bukri në nësti! Ne ta një do ikim dhe dori këthemi, sa po të navi pako! Po ikim të marim më mirë vetë postat. Inseli këtu që qanë, që marro këfare. Si u shë, vrapo! Sa bukur! Wow! Sia! Si o shë! Ja të të bëj video, prit! Këllë sa super e kam bërë po gradecin. E kam zbukuruar shumë. Po ja u të regojmë neve tani. Që ta shihni edhe ta ndjeni pak më pranë. Për ju që nuk jeni këtu edhe nuk mundet një do të vini të vizitoni. Hajde, hajde! Shikoni sa super! Wow, bërë ato! Wow, gjithë drita, gjithë... Dalë ta shok të që gjesh ka shumë. Këtë ka më dritë dhe shpirti? Shikoni. Sa super bukur. Wow, fantastike. Ate tati.
Hej, ne tani sa po erdhëm dhe i hapëm pakot pas hyjësia me Indrin. Super të paduruar, të prisin dërsa t'i hapja unë. Edhe i hapëm për tani dhe t'ja u tregoj edhe juve. Kështu që t'sia dhe mësit është një nga jenë të gjitha dhurata që kanë erdhër. Të gjitha këto janë nga AliExpress. Pritësia të mbarëm e njëra, pasaj më do mja për së dytën, okej? Okay? Të bëjmë kështu. Kjo ishte pakua e parë dhe janë dy letra. Tu është boja që ju vendoset fëmijëve tek këmba ose tek dora dhe të ngelet ose doçka ose këmka këtu kujtim dhe vendos në kornizë. Ishte shumë doja ta bëja pasi si e si kam bërë dorën dhe ja kam bërë në alçi por më ngeli në Suedi dhe nuk e mora dot. Edhe thashtë t'ja bëje inselit dhe gjithashtu t'ja bëje dhe si e si t'ja kem tani kujtim. Kjo është kapelja. Kisha zgjedhur këtë ngjyrë. Nuk më pëlqen materiali fare me të drejtën. Se si është, është si e bërë me shtia më duket. Por që nuk sa e hapa nuk më pëlqevi, nuk është se më bëri ndonjë gjë për shtypje. Pastaj kemi porositur dhe këtë për Henselin që të haj ushqim dhe të mos bëj pis. Është plasmas. Ka këto lidhëset mbrapa dhe kam zgjedhur me këtë arushim vizatimor që nuk e di çfarë cili është. Nuk e di. Ja, ishte dhe kjo. Tjetër, që kemi porositur, këto i kam porositur për Henselin që të vendosen tek gjunjët e Henselit që të mos vriten kur ecën zvarë, por Henseli ka një të keqe që nuk ecën fare zvarë dhe do vetëm të mbash në atë karocën e vetë që të ecën në këmbë. Kështu që këto i kam 2 muaj që i kam porositur, më erdhën pas 2 muaj shumë super vonë, Henseli u rrit dhe nuk do të përdori fare. Pastaj kam porositur këto vatët modelet e ndryshme, por nuk është se kam në një kualitet. E di që prishen, ndryshken të gjitha këto, por i mora për në një ras kur të vesh në i fustan edhe ti për 7 pak. Me gjithë se kam 1000 bijuteri që më kanë erdhur nga bashkëpunimet. Gjithashtu kam porositur orë nga këto që janë. Por, nuk më erdhi ora, më këshin erdhur vetëm këto të dyja, do me thësë se kam porositur mirë, se kam bërë mirë porosin. Shfaj ka dyqani, por mua më kanë erdhur vetëm këto të dyja. Këto, tjetër si a shpejt. I kam porositur për sëri Henselit, unë me Henselin u mora sepse më përpara më duajshim. Kam porositur këto qërapet, sepse dua që t'ja vesh me kostum edhe të mos i veshja këpucë në atë kohë kur Henselit nuk i mante këpuckat edhe ja mora këto çorape që të dukeshim pak më estetike, më të bukura. Këto thonjë t'janë në gjendjen time më katastrofike që ekzistojnë, bëj një skip, por do shkoj sa më shpejt t'jetë mundur që t'i bëj. Tjetër si a s'ka tjetër? Ja. One by one, kemi dhe një gjë të fundit dhe po ja u tregoj tani. Ja. Kam porositur këto dritat LED, i dua për të bërë tek një studio. Dhe i kam porositur, jam 5 metra, kam shumë ndriçim shumë të fort. Ja, si që mund të shihni. Shumë të bukura e vetëm ja gjithë që më ka pëlqyer me thënë të drejtë. Ndalova aty në Pogradec tek një dyqan telefonash dhe mora një gjambrojtës sepse telefoni im është në gjendjen time më të keqe pasi kam thyer ekranin e telefonit. Prisni, nuk e di a duket. Jo, nuk duket. Edhe po i vë mbrojtësen që të më mbrohet. Gjithashtu mora dhe një karikus sepse më prish. Edhe kaq kemi bërë neve sot në Pogradec. Arrova dhe një gjithë fundit. Pritja. Kam marrë dhe këtë mikrofonin për telefonin e iPhone-it. Ua, super. Kjo është vetëm për iPhone më duket. Po, dhe për në këtë kamerë nuk bën kjo. Tani do iki dhe do shihemi pak më vonë. Vire doçka? Gjyshe doçkën, se ti e ke doçkën e madhe tashi. Këto?
Vire do të shkëmbukur këtu tash. Jo, jo, mos e hap. Ashtu si që më sovi mami. Ashtu. I që? Bravo! Ke fundit s'ka dalë bukur pa. Këtu është e Sia, këtu është e Inselin. Inselina i bëri pak super në mui, por rëndikat. Dhe kemë të tjo.